Pas ditën e së shtunës në Pallatin e Sportit Ramazan Njala është zhvilluar ndeshja Teuta Basket Tirana në kuadër të javës së 9 të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Një përballje me ritëm dhe e rivalizuar deri në fund, e cila u shoqërua me faza emocionale. Djemtë e Teuta Basket në fillim u shkëputën rreth 20 pikë, gjë që solli vetë kënaqësitë e ekipit, duke i krijuar mundësi ekipit të Tiranës të përmirësojë lojën, duke shkurtuar diferencën në rezultatin deri në 4 pikë. Në këto momente Teuta Basket zgjohet nga gjumi, përmirësohet dhe krijon përsëri diferencë duke fituar më pas edhe ndeshjen. Takimi Teuta Basket Tirana u mbyll me rezultatin 90 me 81 pikë.